si ndikon mungesa e kaliumit tek cilësia e gjumit. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Mineralet si hekuri, magnezi dhe kaliumi janë shumë të rëndësishme për organizmin, cilësinë e jetës, por edhe gjumin. Kaliumi është një nga mineralet më të dobishme për njeriun. Ai shërben për t'i bërë muskujt më të fortë, nervat më funksional dhe qarkullimin e gjakut më të shëndetshëm. Kaliumi gjendet me shumicë në shumë ushqime që janë të shijshme, siç është pjepri, avokado, banania dhe fasulet e bardha. Doza e rekomanduar ditore të kaliumit është 4.700 mg në ditë, ndaj gjasat janë që njerëzit të vuajnë problemet që shkakton mungesa e kaliumit janë të mëdha. Si ndikon mungesa e kaliumit tek cilësia e gjumit? Kaliumi ka potencialin të nxisë dhe përmirësoj cilësinë e gjumit. Rrjedhimisht prania e kaliumit në organizëm shmang pa gjumësinë e cila në vetvete shkakton probleme të tjera. Studimet kanë zbuluar se nivellet e ulta të kaliumit në organizëm kanë një lidhje të fortë me lodhjen, trobitjen dhe plogështinë gjatë ditës, por edhe me luhatjet e humorit, sipas këtyre të dhënave. Mbi 20% e njerëzve që vuajnë nga çrregullime mendore kanë mungesa kaliumi në trup. Për këtë arsye, nëse mungesa e kaliumit e bën njeriu të ndihet më i drobitur gjatë ditës, në mbrëmje cilësia e gjumit do të jetë e keqe dhe gjumi vetë i pamjaftueshëm për rimëkëmbjen e nevojshme. Mineralet që ju nevojiten për një gjumë të mirë. Nëse njeriu fle më pak se 7 orë çdo natë, rreziku i vdekjes së parakoshme dyfishohet. Hekuri. Ky mineral ndihmon në transportimin e oksigjenit në trup. Kjo është arsyeja përse mungesa e tij shkakton plogështi. Mungesa e hekurit nxit bllokim të muskujve dhe lëvizje të pavullnetshme të gjymtyrëve gjatë natës. Magnezi. Ky mineral e ndihmon organizmin të prodhojë melatoninën që njihet ndryshe si hormoni i gjumit. Ekspertët rekomandojnë një dozë ditore prej 600 gram magnez përveç se në rastet kur njeriu rrezikohet nga sëmundjet e veshkave apo rrahjet e ulta të zemrës, magnezin e gjeni tek barishtet, farat e kungullit dhe disa arorë. Kalciumi. Mungesa e kalciumit pengon aktivizimin e fazës REM të gjumit, ose siç njihet gjumi i rënd dhe i ëndrave. Sasia e rekomanduar suplementare është 1.000 mg për të rriturit deri në 50 vjeç dhe 1.200 mg për njerëzit mbi 50 vjeç. Kalciumin e gjeni tek barishtet, sardelet dhe farat e susamit.